ambient pre PZP-ul cu noi în ștata portet. Da, cu noi este păcăras. Fiușni probleme mari de ce sua. Nu că știai. Și ai ne pute, am simțit mine pe cea rusii, până mi falzim că e părsărit vit pas vit în patronajist bravist dhe absolutisht asnjë. Por te nga kamë. Pak e çuditshme është në fakt gatishmëria e spaku, e organizatës. Leoni e ka më mirë. Anti-opozit do të quajë për të thirrur çdo deputet apo eksponent të Partisë Demokratike të Opozitës për çdo lloj kallëzimi sado qesharak që është ai. Qësesi, unë përsëri ju përgjigja ftesës, bëra deklarimin dhe pojtë. Po cili kanë zinë në muaj, ato kanë zinë? Cili është që në muaj? Më duket se jam pronuncua. Ka qenë një kallëzim, ka qenë një kallëzim dhe është pushuar si çështje. Është hetuar pasuria ime, thirrë dhe përpe, me të gjitha detajet pa asnjë lloj problemi. Unë hyj tek ata njerëzit që kam transparencë të plot të punëve të mia dhe biznesit tim. Aq sa është. Më vjen keq me shikuar një tjerë shqetësuar. Jam shumë i qetë, jam shumë normal. Ska masi lloj problemi, ju thash që është mbyllur një herë si çështje, është hetuar me muaj të tërë dhe çështja është mbyllur. Së mendoj se është rihapur, ju thash pak më parë, po të jeni pak të vëmendshëm, po të jeni pak të vëmendshëm do të dëgjoni që i njëti kallëzues, patronazhist, bravist, ka ardhur përsëri dhe ka bërë përsëri të njëjtin kallëzim. Po pikërisht pra, të isha duke thënë, gjithsesi, unë përsëri ju përgjigja, por ndoshta dhe spaku, si të dëmëndshëm shumë që janë, për t'i bërë qefin edhe qytetarve, kushdo qofshin ata që vinë dhe kallëzojnë, edhe kur kam një rand të tillë që nuk din të bëjnë punë tjetër, po veç se bëjnë kallëzime të tilla thjesht dhe vetëm për të bërë ndonjë lajm, unë përsëri u paraqit, është kaq e thjesht për t'u kuptuar. Zonjë, të kjove se është thash? Po, ja këto deklarova, pra që u thash, nuk deklarova. Po, ku shatë deklaroj aty? Nuk ishte prokuror, ishte punojnë si përkëras. Tani detaje, falem dhe në shumë.